Si ka ecë rrjedha e kësaj martese? Si ka qenë Tonia? Ka qenë më ndryshe se nga ai që je sot, sepse ti e cilësove edhe vetëm pak që je playboy. Okej, po. A ke qenë më ndryshe gjatë Tepër më martesës? ndryshe edhe fizikisht, jam kom më ndryshe. Jam kom tip kështu më shumë geek, ku pos flokët e shkurt tani por syze. Në ora 7 ku mi në shtëpi, mendja kom pas shumë ndryshe në shtëpi në Kosovë. Qysh me avancu me jetë, do më thonë jetën familjare, kështu që si çdo, qysh me thonë, si çdo prind që ka dy fëmijë me nën, i ka ato menime. Tash ti kur po dojke njëri, normal që janë do sene që ndryshojnë, po edhe unë si person, unë jam martu shumë i ri, Sa vjeçar ke qenë kur je martu? 19 vjet përafërsisht. Edhe fëmijën e parë i kom pas 20 vjet, i kom bo tri puna. Me mësitnia, a qysh? Jo, jam Apo rritë me jeni ta taku vetë? Prej shkollës fillore, ai i ka pas 13 vjet, unë i kom pas 15. Ish bashkëshortja ka qenë shqiptare? Jo shqiptare, po jeton në Kosovë, janë në Gorant në Sharr, nuk e di a pe dini, po është e pjesa Sharrit atje në Dragash. Edhe janë një popullat atje që jetojnë, janë thirrën Goran, kështu që vjen prej Gorës. E tash si baba i dy fëmijëve, a ruani marrëdhënie të mirë me ish bashkëshortën? Po, shumë marrëdhënie, jo që Edhe a ki marrë koment pas daljes prej Po, saj? po, pa tjetër. Dhe qatë ka thonë? Se shumë po du me ti. Sa një parë që më ka thonë, më ka thirrë Bugatti. Pse, po, okej. Nuk e dim pse, shumë interesant pse nuk e nuk di e pse dim se ti që të ka thirrë Bugatti. Prej anës saj, e kupton, se zakonisht me këto sen nuk kena pas shumë ironi, që e ka marrë me shumë, Sportivitet. Po, edhe Beli më konë me sasën në telefon, kur ka ndodhë që kësen, që më një edhe me vërtitu ju vetë, tha, ua, fa raporti mirë keni me shkruan, edhe normal që kam raport mirë se 14 vjet jam konë me ta, edhe u bo mo pjesë e familjes. E normal që nuk muj më shkëputu në një person që edhe e kom dosh, po edhe që kam lidhje prindrore. Kështu që raportit i kam E cila super edhe besoj edhe shpresoj që shqiptarët që na ndiqin, që na ndjekin, fal, këshilla jam është më kom pro, me pas një marrëdhënie shumë të mirë me vazhdu, edhe pse është shumë e zëshme, me thëmë, kështu që unë jam shumë i gëzueshëm që dy të kemi këtë raport.